Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër video këtu te kanali im. Nuk do kemi një vlog sot, por do kemi një video haul sepse kam bler disa gjëra të shein. Kjo është e gjithë pakua që tani do ju tregoj një nga një të gjitha gjërat që kam marr. Shpresoj shumë që të më ngjoni sepse jam komplet me dyert hapur sepse është një vap që vdes. Është 35 gradë në këtë moment dhe un po shkri, por që gjithsesi dhe pak ditë dhe pastaj do ikim në det, kështu që do ta kalojm pak atë të nxehtin e Italisë dhe të Torinos që tani fillojnë temperaturat edhe vërtet ngrihen shumë edhe këtu ndihet vërtet shumë vapa, nuk e di pse. Gjithsesi do filloj me gjitha gjërat që kam marr. Un fakt e kam hapur pakun sepse normalisht nuk më duroj, nuk mund të prisja 2 ditë që t'ja u tregoja dhe kështu që e hapa pak, i pash pak ato gjëra që kishin ardhur. Të para është ky fustani këtu që un thjesht e adhuroj. Prisni, t'ja u tregoj kështu. Më thën, okay, nuk arrit dot. Do t'ja u tregoj në një mënyrë tjetër. Është i shkurtër. Edhe, okay, nuk jam shtatzan, se ma kishët bërë këtë pyetje në një vlog, vlogun e parë. Nuk jam shtatzan, thjesht duke qenë se kam intolerancë nga gluten. Sa herë që hap brumra, barku im bëhet sikur jam për të lindur. Edhe nuk e di do me thënë si t'ja bëj kësa gjëje, thjesht ose do kaloj, ose do reduktoj brumrat, po ishe nuk i reduktoj do të do më duhet pa kokë, kështu që nuk jam shtatzan, mos i mendoni këto gjëra, nuk kam ndërmend, kështu që më lirit i qetë në punët e mija. Kjo ishte fustani që u thash, që nuk e di, unë thjesht e adhuroj, mund të mbaret ose kështu, ose mund të ulen këto gjërat poshtë, po kështu poshtë nuk më pëlqen shumë se më del kjo qiqa këtu edhe më mirë të mbulohem. Por që kështu është shumë i lezet që më pëlqen. Edhe është shumë i lehtë si tesut, nuk e di, është shumë i hollë, kështu që për tani në ver, super i bukur. Është pak i shkurtur, po unë i vesh me pantallona gjithmonë nga pantallona. Nuk janë pantallona, janë si tip tuta të holla që vishen poshtë fustaneve. E bëj këtë gjë sepse duke qenë se jam me arun edhe dalim shpesh edhe vritet edhe ulem, ngrihem, e çoj në park që nuk jam kollajshme me fustan. Edhe kur e ngrënë në krah fustani ngrihet, kështu që më mirë të sigurohemi dhe të veshim ndonjë gjë poshtë, në mënyrë që të jemi më të lishme, kështu që unë i vesh gjithmonë. Dhe po, ky ishte fustani i parë, tani do t'ju tregoj gjitha gjërat që kam marr, që janë këtu brenda. Nuk janë vetëm rroba shumë pak kam marr në fakt, kam marr shumë aksesorë dhe gjëra të tilla. Kam marr këtë kapelen që thjesht e adhuroj. Prisni se ka këtë gjën këtu brenda që është shumë e mirë kjo që në mënyrë që kur ta fus në valigje mos të më prishet. Është kjo këtu. Është shumë e bukur me këtë mën këtu. Edhe nuk e di pse, po mua nuk është se më shkojnë shumë kapelet, forma e kapeleve, por kjo thjesht nuk e di, unë e adhuroj edhe me këtë fustanin gjan super bukur. Edhe nuk e di, më pëlqen shumë. Edhe këto vëthë ti ka marrë në Shane. Janë super të bukur. Ok, nuk janë originalet, se kjo është e imitimi i Valentina Ferrajin, që ose s'ka poj, të motër së Kjara Ferrajin, po ma më pëlqejnë. Dhe kapelja është kjo, që është super e bukur për tani në verë, kështu që jam e lumtur dhe këtë, sepse në mos gaboj e bleva 4 euro. Nuk i mbaj mend mirë çmimet, po për ato që i mbaj mend mirë, do ja u vendos ose do u them tani ose do ja vendos shkruar aty poshtë. Vështë ishën diku tek 1,50 € jo më shumë, ndërsa fustani më duket se ishte 16 €, më duket, sepse normalisht kur blen shumë gjëra në Shein, ata dhe të ulin shumë në fund, ma mullën 40 €, do me thënë, kështu që janë dhe me skonto. Po marë, kam kap dora, mora këto sfungjerët që janë për të hapur, për të vendosur fiksusin e fondatintës, për të vendosur fondatintën në vënd, se së më mjën emri. Dhe ok, make-up-et i kishte vërtet shumë të bukura. Unë nuk i kam provuar akoma, por ishi pash pak kështu. Kjo është një gel vetullash që me sa pash ishte goxha i mirë. Nuk e di nëse doni që t'ju bëj një video me, domethënë të bëj një make-up vetëm me produktet e Shane-it, më shkruani aty dhe po mendoj që ta bëj, nëse kam kohë para se të nisem. Doja që ta bëja në mënyrë që t'i provoni mbash gjitha produktet. Ka këtë gelin që është kështu, e shikoni që unë e kam përdorur pak, edhe t'i ngrinë vetullat goxha. Dhe ka dhe këtë furçën që ishte shumë e mirë, ka dhe këtë pjesën e bishtit këtu që është e puthitur, në që të shtypësh vetullat, edhe
Kjo më pëlqeu, sepse i mbante goxhat ngrira, gjithsesi unë do mundem shumë që të bëj një video. Në mënyrë që t'ja tregoj gjitha produktet e make-upit, sepse thonë që janë vërtet shumë mira. Tjetër. Okej, okay, ky është lapsi buzëve. Ky është një nude shumë e bukur. Është kështu. Okej, okay, hapet këtej. Edhe nuk e di po t'ja u tregoj dot, po ishte kjo lloj nude që rrinte shumë bukur vendosur. Edhe ky më pëlqeu dhe po ju tregoj, këtë kam marrë me 1 euro, sepse ishte një javë, nduke se është akoma, që në orë 11 të drekës dalin gjitha produktet që janë me 1 euro dhe ti thjesht po patë fatin i merë, sepse pasaj mbarojnë shumë shpetë, kështu që dhe atë mora me 1 euro. Mora, këto të dyja që janë për flokët, që kanë darë super në modë tani, për të bërë, nuk e di, për të bërë modele, një të bardhë dhe një të zezë. Mora këtë kapsen që ishte shumë e bukur. Nuk e di mua gjithmonë kapset më prishen. Është kështu, edhe është goxha e fort, duke se bleva 1,50 € e këtë. Më pëlqen ajo. Pastaj mora një set me 3 kryra që i hapa sepse bëra flokët edhe ishin shumë të mirë. Këto ishin 1 euro të treja. Nuk e di, ti puthisin shumë mirë kur bën bishte ose kur bën modele. Kishte këtë, që ishte shumë i mirë, që është si furçë. Kishte këtë që ka këtë pjesën për të ndarë flokët dhe këtë të voglin, këtë këtu edhe këtë këtu që është, nuk e di, unë e përdora për vetullat këtë në fakt dhe bënde shumë mirë punën. Kështu që këto të treja nuk e di më deshën edhe i mora sepse do i marr me vete në Shqipëri. Ok, kjo është një tjetër make-up që dhe kjo është një bestseller e Shiglemit sepse thonë që është shumë e mirë. Nuk e kam provuar akoma, dua shumë që të bëj një video që t'ja u tregoj siç u thash. Atëherë kjo është pudra e thatë për të fiksuar fondatintën, për të fiksuar make-upin, prisni që okay. Këtu ka pasqyrën që unë s'ja kam hequr akoma, por gjithsesi nuk ja heq për tani. Ka këtë pjesën e bardhë. Okej, okay, duket e mirë. Dhe këtu poshtë ka këtë polvere libera që është më shumë për të bërë baking. Kur bën këto make-upet pak më të rënda, nuk e di, jam shumë kurioze që ta provoj. Edhe shikoj se si do jem, duket se mora 5 euro, po jo them pak a shumë çmimet kështu, sepse nuk i mbaj mend mirë fiks. Tjetër, make-up. Okej, okay, i kam hapur këto sepse nuk më rrinte, nuk rria dot pa i hapur. Isha vërtet super kurioze sepse herë e parë që përdor këto gjëra që po ju tregoj tani. Kam përdor make-upet të tjera nga Shein, po këto jo. Prisni se nuk po del. Okej. Okay. Kjo është blushi dhe ky është emri i blushit, nuk e di po arrini dot ta lexoni. Voilà, jam super lumtur. Ky është blushi, kjo është ngjyra. Është super e bukur. Edhe mezi po pres që të bëj make-up me këto make-upet e reja. Kjo është bronzeri dhe është me emrin Terracotta. Ka një paketim me blushin. Nuk mora highlighter dhe u bra peshme në fakt, se më thash, ok, do përdora të shkam të Fenty Beauty-t. Po, besoj se po të mira dhe highlighterin që është liquido, që është i lëngshëm, do duke shumë bukur të treja, por që gjithë se si kur të bëj një ordine tjetër. Dhe kjo është ngjyra, është pak e errët në fakt, por shumë mirë, sepse do e përdor kur të nxihem. Tjetër. Nuk di se qa. Ok. Ka pak të ishë. Ok. Është kjo, që kjo është fondatinta. Këtë e pash. Nuk e kam përdor, nuk e kam vendosur në fytyrë, thjesht pash ngjyrën. Edhe është e errët dhe kjo, por më mirë që është pak e errët, sepse e di që në 2 muaj plazh do nxjem, do bëjm sterk, kështu që mua kur vete në Shqipëri asnjëherë nuk më vën fondatintat me ngjyrën time, sepse ndryshoj shumë ngjyrë dhe bëjm sterk e zezë. Edhe unë vdes për atë ngjyrën e zezë që marr, kështu që shpresoj shumë që kjo fondatinta të më vëjë mirë. Është në këtë poshetin e vogël, edhe super paketim, pëlqen, në mënyrë që mos të thyet, sepse këtë do e marr lart në avion. Sepse është polvere, nuk ka ndonjë gjë, është pluhur, domethënë. Okej. Okay. Dhe është kjo këtu. Tani kjo emri nuk e di scent, ka emrin këtu mbrapa. Edhe hapet këtu. Kjo është waterproof. Unë kam parë shumë për video që i hedhin ujë brenda dhe ujë rrëshqet. Kështu që
të shikojmë se si do vej. Unë që kam një fytyrë të ndryshme, kjo është okay, vetë mirë, po nëse keni një fytyrë të thatë, për shembull, nuk është shumë mirë sepse ta thanë lëkurën. Edhe ne që kemi fytyrë të ndryshme thonë që duhet ta hidratosh super mirë fytyrën para se ta vendosësh, sepse pastaj bëhet si me cifla fytyra. Ka pasyrën këtu, edhe ka dhe këtë është gjën e shiglemit që vendos fondatintën. Jam kurioze shumë që ta provoj këtë. Edhe do t'ja u tregoj në një video tjetër. Unë ndërkohë po e bëj këtë video me vrap, sepse Aron ndërkohë po flet gjumë. Edhe duaj që kur të zgjohet ke mbaruar punë, se do vi këtu që të më marrë një herë të gjitha. Tjetër, po ja u lë këto rrobat në fund, sepse besoj se rrobat janë më pak interesante, ose të paktën kështu mendoj unë. Okej, okay, mora këtë që është për flokët, unë vdes për këto aksesorët e flokëve. Çan këto fjango, kartica, budallëqe, unë vdes. Sepse dhe i kam flokët e gjatë në fakt, edhe dhe më shkojnë, paktën unë mendoj se më shkojnë. Këtu kam vendosur një fjongo të, nuk e di po duket, një fjongo, shpesoj të duket, që e kam marrë datë në shenjë dhe më pëlqen. Tjetra është kjo, që është kur ka bishtin, e vendosë mrapa dhe delë super bukur, është tyllë edhe me këto me perla. Tjetër, okej, okay, mora këto që janë glitter, që janë më tepër për t'i vendosur në fytyrë kur bënoj make-up pak më të rëndë për darkave. Mora këto që është për të hequr make-up, për të hequr make-upin, për të hequr yndyrën e fytyrës. E kam parë në shumë video dhe e kam provuar dhe shumë çuditërisht funksionon. Se tani po më merret groja, nuk e di se si funksionon, po ta heq yndyrën. Ta hesh komplet yndyrën e fytyrës. Super. Edhe është e vogël që mund ta mbash në çantë, që me ne që kemi fytyrat e ndryshme, që vuajmë nga kjo pjesë, 2 minuta e kalon dhe kur je jashtë rrugës në makinë, e kalon edhe nuk të duket ajo fytyra sikur ke hedhur 1 kg vaj brenda. Ndërkohë mua po më bien pak këto, thjesht duhet i kap pak këto këtu, besoj. Në mënyrë që mos të më bjen, po unë s'marr vesh fare nga gjelpëra nga këto gjërat, ose do e lë kur do jetë në Shqipëri që të ma kap aktezia, ose do ja çoj punatës që të ma rregulloj çik tani. Edhe ta marr të rregulluar në Shqipëri po të shikoj, nuk e di. Po që duhet të kapur pak se më bjen. Tjetër. Mora këto xixat që mendova se ishin më mendova se ishin më të ndritshme, po nuk ishin dash shumë të ndritshme. Janë të bukura, po janë për përdita, domethënë. Unë i marrëm shumë për darkën kur bëja të make-upin e rënduar, por që këto ishin shumë të thjeshta. Ishin kështu. Kanë thjesht një ndritshim të thjesht, por që ishin shumë të bukura për përdita. Okej. Okay. 1 euro duket se kam bler atë. Okej, okay, mora këtë. Që unë do i hesh gjitha nga paketimet e do i vendos në valizje, sepse po më vete vonë dhe dy ta kisha bërë gjagati. Është një brisë krazoje që mbajt me vete në çantë, në raste emergjente dhe është i bukur sepse është rozë dhe është shumë i vogël. Është kaq. Sa do rajme. Kështu që ky është shpëtim kur ke raste emergjence dhe mund ta mbash në çantë. Tjetër. Ok, mora këto, janë beauty blender të vegjël, të thjesht, nuk e di si kam përbora njëherë beauty blenderit e Shane-it, kështu që t'i shikojmë, dhe të të njësoj si të tjerët janë, nuk është të kanë një. Mora këto vëthë që janë shumë të bukur, janë kështu, që dhe me këtë fustajnë besoj se shkojnë, po që shkojnë. Edhe dhe këta më pëlqyen shumë, shumë, dhe u bra pishmën që nuk marrin palë të tjerë, që ishin ngjyra të tjera, por që gjithsesi. Këto jam më shumë për darkave, ndërsa këto i vendos dhe për përdita se jam të thjesht, por kjo ngjyra neon më pëlqen shumë tani për behar, sepse duket bukur, të paktën unë kështu mendoj, që se nuk është kështu ma thoni. Tjetër, me këto budallëqet e vogla më duket se mbarova. Po, tani të filloj me rroba, sepse nuk janë shumë në fakt, se nuk mora shumë proba, se dhe kisha nga viti kaluar dhe kisha bler disa, kështu që nuk është se mora shumë. Ok, mora një bluzë të thjesht, kjo. Që u çudita sepse ka një material super të çudit, që nuk e di duket si ato pecetat mikrofibër që pastrojnë xhamat, por që nuk besoj se nuk të bën vap, nuk e di.
është goxha e gjërë, sepse e mora që të më mbulon të goxha dhe të më rrinte e gjërë. Unë kam bërë video dhe doja u tregoj, doja vendosë aty në nështë duke më pak më mirë. Dhe po, kjo është bluza. Tjetër. Ok, kjo është... Kjo është fustani im i preferuar, që unë e adhuroj, është shumë shumë i bukur. Edhe, të pak të unë mendoj se më tregon bukur, sepse unë nuk është se kam një fustan që mund të vesh çdo gjë, sepse nuk është se kam një trup super të bukur, jam e shëndoshë, e mbushur, kështu që është çike vështirë të gjej fustane që të më rrinë mirë, dhe në për dyqane për shembull që kam dalë, e kam shumë vështirë që të gjej numrat e mi dhe të gjej fustane që mua më rrinë mirë, sepse unë për shembull që marr gjithmonë numrin XL, në për dyqane XL-ja është shumë i vogël, ndërsa te shein XL-ja mua më rri tamam, ose mund të rri dhe pak e madhe siç është kjo, që kjo është XL-ja. Kështu që gjendem shumë mirë me fustanet e Shein-it, se kam marrë edhe vjet, dhe par vjet, kështu që pse jo. Ok, kjo kushton të pak, sepse kushton të 20 euro, po i ka halal të gjitha lekët. Është kështu, është si që ndisur, nuk e disë si t'u them, edhe rri mund të vishet ose kështu, ose mund të ngrien këto dhe ka këtë jakën këtu katrore. Ka këtë pjesën këtu që mund të shtrëngohet, që të lidhet, po ma më pëlqen kështu, po që sa më shumë të shtrëngosh, aq më shumë të nxjerr bali në pe, aq më shumë të nxjerr beli në pah që unë nuk e kam, po që problemi është se ta shtrëngosh më tepër, bëhet shumë i shkurt dhe ngrihet shumë këtu para, kështu që do ta mbaj kështu, duket kështu nga mbrapa, edhe është super, super i bukur, nuk e di pëlqen shumë, kështu që ky është super aprovato nga gjithë fustanet e tjerë. Edhe pastaj kjo pjesa këtu që vjen katrore, nuk e di, unë e adhuroj. Me këtë gjën këtu tek beli që mund ta ngushtosh, gjithsesi unë siç u thash ju kam bër video, edhe do t'ja u vendos këtu. Dhe nga mbrapa është kështu. Është i gjithë kështu nga mbrapa. Me elastik që rri shumë bukur, edhe unë e adhuroj sepse është shumë i bukur për darkave. Nuk është një fustan për dita, besoj unë. Ok, mund të vishë edhe për dita, po ky është më shumë për dita, se është më i hollë, ndërsa ky është më i trash. Tjetër. Tjetër është ky kostumi këtu, që është Leila. Besoj se këtë kemi parë nga gjitha anët, sepse është bërë shumë i famshëm nga Shein-i. Unë mbeta pak e zhgënjur në fakt, po gjithsesi, mbeta e zhgënjur se e pagova shumë, e pagova 20 euro. Edhe nuk më pëlqeni shumë se si rrini pantallonat. Domethënë, janë të gjëra, më rrinë mirë të lishme të gjitha, po duhet të ngrihen shumë lart, edhe për të ngritur shumë lart, të rri gjysmë e këmbës poshtë, do me thënë janë shumë shumë të shkurtra, edhe nuk është se ndihem mirë me një papanona ka shumë të shkurtra, gjithsesi besoj se do i vesh të ndara, besoj se do i vesh në det, nuk e besoj se do i vesh për përdal, të shikojmë që ose marë në gjyrë nëzijem edhe do pësohem, mu t'i vesh, që ose jo do t'i vesh për në det, të janë pantalonat, edhe kjo është këmisha. Që këmisha më pëlqeu sepse ishte goxha e lirshme dhe goxha e freskët, kështu që mund ta vesh me papaona të tjera nga poshtë. Okej, duket thjesht si thes, po do të vendos videon. Okej, kostumi është ky, po ja tregoj kështu sepse nuk di se si t'ja u tregoj ndryshe. Është shumë i hollë në fakt, është shumë i lehtë në trup dhe është super ideale për ta veshur në rrugë, shumë në aeroport edhe në gjëra kështu. Mora një pal rroba banje. Unë zakonisht me rrobat e banjes gjendem shumë mirë nga Shein, se kam bërë prap. Edhe më pëlqejnë. Okay, këto nuk janë rroba banje. Kjo është thjesht një kështu që vishet mbi rrobat e banjes. Është goxha e gjëre dhe ka një të qartë këtu. Edhe kjo më pëlqeu sepse rrinte mirë, ishte thjesht, kushtonte 6 euro edhe pse jo. Këtu janë të thjeshta, të zeza, siç i dua unë. Siç më pëlqejnë mua. Nuk e di ku janë mbathjet, nuk e di ku i vendosa. Po më duke si kam vendosur në valigje dhe tani nuk vete do t'i marrë sepse po flaron. Kështu që do ju tregoj vetëm për këtë pjesën larë se si është. Është e zezë, e thjeshtë edhe me këto gjërat kështu. Është super e thjeshtë, do me thënë mua nuk më qenë rrobat e banjës të egzageruara. Ti është dua rroba banjë që të më mbulojnë, po jo që të më mbulojnë shumë që të dukem si një 90 vjeqe, po të më mbledhin edhe të dukem dhe mirë, po mos të dukem si kur kam vendosur panolino fëmijësh, sepse kam bathi që ta bëjnë atë efekti, edhe këto të Shein-it nuk ta bëjnë, nuk e di, më duke shumë okej për mua, për zgjedhjet e mia. Kështu që mora një palë dhe
në fakt jam pishmën që nuk mora një palë të tjera. Po mendova se i kisha ordinuar, po kur më erdhe në shtëpi dhe pasha të karrelin prap nga e para, nuk i kisha vendosur, nuk i kisha marrë dhe jam bër vrer, po tani nuk i marr dot më sepse nuk kemi më kohë, u ndonisem. Ato duan 10 ditë vin, kështu që nuk i marr dot. Edhe kështu, gjithsesi. Këto ishin gjitha gjërat, nëse unë s'kam hequr ndonjë edhe s'u kam treguar ndonjë, po më duket se këto ishin. Po. Këto ishi, përveç se rrobave të banjës se si u tregova gjitha. Okej. Okay. Jam e lumtur tani që t'ja u tregova sepse duhet që ti laj, duhet që ti hekuros, duhet që ti vendos në valixhen, në rrugë ti kem gafti sepse nesër do dërgoj valixhen. Unë nuk e marr valixhen me avion asnjëherë se marr valixhen me avion sepse duhet pagoj 50 euro. Edhe unë marr valixhe të mëdha sepse normalisht do jem 3 muaj ande, kështu që më duan shumë gjëra si për mua, si për Aron, më duhet rroba me gjata, me të shkurtra sepse do kthehemi në 15 shtator, kështu që në Shqipëri zakonisht në atë kohë bën ftohtë. Kështu që unë duhet i marr gjitha masat edhe do i dërgoj me autobus. Kështu që duhet i bëj gati sepse autobusi niset nesër edhe duhet vete që ti të vete unë, nuk vete unë, do vej Olti, po duhet i kem bër gati sepse pastaj do filloj sherri në moment fundit. Gjithsesi gati kam, thjesht do fut këto ti lajti hekuros. Për fat të mirë mu prish dhe hekuri në momentin e duhur. Gjithsesi, nuk e blej tani, do blej kur të kthehemi. Kështu që, po, kjo ishte edhe videoja. Unë dua shumë që t'i bëj një video me gjitha make-upet e reja të Shane-it, sepse kam edhe të tjera ndej, kështu që mund të bëj një full glam make-up vetëm me Shane. Kështu që besoj shumë që po pata ko, do mundem t'i bëj, nërë që t'a postoj para se tiki. Edhe t'ju lë video, sepse këtë javë di që nuk hodha. Qatë bësh? Do mundem shumë që tani që do ikit të bëj më tepër video dhe të postoj më tepër. Ju mos u mërzisni, ndërkohë bëni një subscribe aty poshtë, bëni një like, bëni një koment dhe ne do shihemi në një tjetër video që shpresoj shumë që mos të vonoj dhe shpresoj shumë që të jetë video e make-upit me produktet e Shein. Kështu që deri atëherë do shihemi në videon tjetër. Ciao.